Mirëdita të gjithëve. Ju uroj mirëseardhje natyre 135 ndër ju që janë ulur për herë të parë në këtë forum të lartë. Konsiderojeni praninë tuaj në Asamblenë Kombëtare një nder të posaçëm dhe një borxh të madh që ja keni Kongresit që ju dha votën. Dhe përpiqemi t'ja ktheni këtë borxh të gjithë anëtarëve të familjes sonë të madhe politike, duke e kryer me dinjitet në komunitetet tuaja detyrën e përfaqësuesit të asamblesë. E nderuar Asamble Kombëtare e Partisë Socialiste, sot hapim një kapitull të ri të jetës së kësaj familje. Nga ky stacion ku do të përmbyllim proceset e brendshme zgjedhore duke ngarkuar edhe ekipin e ri drejtues, ne do të nisemi drejt përballjes për mandatin e katërt të qeverisës të Partisë Socialiste pranverën e ardhshme. Për 6 muaj duhet jetë gati të zbres zyrtarisht në fush skuadra jonë e re përfaqësuese, PS 2030 për Shqipërinë 2030. Këtë herë në bazë të ligjit të ri zgjedhor, pjesëtarët e përfaqësuese son do të jenë, mos gabohem, 187. 140 prej tyre në listën e votimit për garën e hapur në popull dhe 47 në listën e mbyllur të partisë. Është e udhës të ndaj me ju që sot se më e mira është që deputetët me më shumë se një mandat, pa përjashtuar dhe drejtuesit politik të qarqeve që hynë në këtë kategori, ku bëj pjesë edhe unë personalisht, të jenë në gardë hapur, si të gjithë tjerët. Ndërsa në listën e mbyllur mund të jenë vetëm pak prej tyre, të cilët do të kenë detyra specifike drejtuese dhe koordinuese, si për shembull sekretari i përgjithshëm apo drejtuesi i ri politik i diasporës, në kushtet kur do të jetë edhe hera e parë e pjesëmarrjes në zgjedhjet shqiptarëve jashtë atdheut. Kjo do të thotë se pjesa kryesore e listës mbyllur do të jenë deputet me vetëm një mandat. Dhe të rinjë të reja, të cilët do të fitojnë vendin atë listë, duke spikatur prej sot dhe deri në shkurt në garë individuale nga brenda ose nga jashtë partisë. Në mbështetjet shumicës sonë qeverisëse, me angazhim politik në komunitetet e tyre të banimit apo të përkatësisë profesionale në terren dhe në rrjetet sociale. Si gjithnjë, kur unë flas për të rinj dhe të reja, nuk kam parasysh thjesht moshën rinore, po mendësinë e re dhe forcat e reja për ndryshim. Skuadra jonë e re përfaqësuese PS 2030 duhet jetë shëmbulltyra e ambicies sonë për Shqipërinë 2030. Ajo duhet mishërojë energjinë e forcave dhe individve progresistë shoqërisë në qytet dhe në fshat, që diktojnë ritmin e zhvillimit në drejtime dhe sektorët ndryshëm të jetës vendit. Dhe sigurisht, ajo duhet integrojë eksperiencën e çmuar politike të atyre që i kanë shërbyer me dinjitet dhe me rezultate ideve, qëllimeve, programit dhe skuadrës aktuale të Partisë Socialiste në kuvend dhe në komunitetet ku janë angazhuar gjatë tyre viteve transformimi epokal për Shqipërinë. Shqipëria po bëhet dhe PS 2030 duhet jetë skuadra e atyre që po e bëjnë Shqipërinë përmes angazhimit politik,
si aktivist të Partisë Socialiste, apo angazhime qytetare, si bartës të progresit në jetën publike, universitare, ekonomike dhe sociale të vendit.